Jem shatin Zajaz, komuna e Kërqovës. Adil Zenko është 5 antar. Pamjet që ka na po i shohim këtu janë prekse, tronda. Me gjithat po mësojmë më tepër për diçka rreth jetesës së kësaj familje që shpo e bëjmë. Adil, hola. Qysh je? A mundesh më na fol dy fjalë qysh po jetoni? Po që s'mon, s'mon ka qenë se një jafë, po më e të në shërë ishte s'mon. Qa ka pas? Pa, i pra, që 3-4 herë se i biti. In pra. I pra. Emrin që shë kiti? On? Ilmije. Ilmije? Ilmije. Apo na folë, qysh po jetën i Ilmije? Ha? Qysh po jetën? Po që këto si që jeshe? Që sa ku jetën i qëtu? Sa ka ua? Po unë 30 ka se ku me jetë tërë. Djali a punon në gjë? Bë, guet si punon bjerës me majstaur. Me majstaur me se ndimit rraj. Ku gjoj, pa, ndimit s'ka me majstaur. E burri? Pë burri që me penzi, invalid s'ka penzi i mirë. Invalid s'ka. A po mundi me dalë dhe në fund mujt? Me zërt. Me zërt që është, me zërt. Ha i penzi e burri, që e beta. E ti nge shkolla këto, në sabir që a një shkolla edhe në të. A po ju ndimon dikush? Jo. Jo. Ja. No, për s'ka, për s'një ndihmë. Për s'di ishtë të thamë. Dalim, për dalim me zërë, dalim. Shtë vësh? Me zërë. Shtë vësh? Adel. Kur no? Shtë qështë? A për në një neve? Më një vakë. Më një vakë. Pa. A na keni pa diku na ju? Jo. O, no, no. Na jena pi Kosove. Pi Kosove. Edhe këna armi au bo një shpi të rej. Pa falim njeri, të rofshin, ale se va, bashkë. Ale u bufë si mamaj. Një shpi të rej edhe të mirë, Adel. Pa. Falim njeri, të rofshin, ale u bufë si mamaj. Rofsh. Adel. Hello. Shpia për të bohët, e ta shishalla dhe Zotit ta falë shnetën. Oh. Amin. Edhe e vizoni shpineri. Rovë që talim neri qëmë. Ka që një premtimi i jonë që do të nisin 15 shtëpi në komunën e Kërqovës. Bashkë me Shkodronin jemë këtu të kjo familje. E Shkodroni sot tha 20 shtëpi. I kanë gjithë 20 familje që kanë nevojë për shtëpi, e na do t'i nisim 20. E me bismillah, lajmi ju dha familjes parë sot këtu. A dili me emocione, ama janë emocionet mira. A del? Mos. Duhet më gëzu. Duhet gjazmohu është ai. Va. Ka orë zoti, va fali bebe. Ta ka dyja për tre. Dhe atë të trajnë, gjallë gugishë. Me jetë të gjallë. A më pas ka arme bereqet, hajë. Bereqet. Pa, pa. Ju ka gëzu zoti me një nebë të vogël. Ka 7 vjetëve. Mas 7 vjetëve, ka linë djallë në këtë shpi. Me kom të hajërit pas ka arme. Aha. Ta është edhe shpi a re? Falinerit qënë. Allah i varu gjusë që shkini. Shëmaj që shkini. Adil, duhet mu gjazmu. Ska më mërzit. E kjoj mërzit, atë njeri kërë i nëjtë kështonën e gjazmojnë. A shef rëzki e Zotit, pa prit, pa kujtu, bohi me shpi. Po, rofshi falinerit. Për haj. Haj pas, rofshi, falinerit qonë. Amin, amin, falinerit qonë. Na po vazhdojmë të familja radhës. Kjo është familja e parë këtu në fshatin Zajaz, komuna e Kërqovës. Bamirë, Zotit kur mësë fjohet.